Në Instagram po del të kesh, mos po happy nuk po je. Sa e bukur, më pëlqen shumë, mbaje mend këtë. Po e kom të shkru në marë? Mos ma qaj hallin. A e ke në ndonjë këngë, e ke përdor? Jam dron E kom me një këngë që e kom pa përfundume. S'e ke lançuar. Unë i kom 800 këngë. Instagram, Okej, këtu do ta fusim. Po unë kom tekstet që i biç i DJ vende. Lali jo s'ka as Instagram fare. E di ti këtë? Ani në Facebook po del të kesh, po veç happy nuk po je. Do ta bëjmë vetëm profesionalisht, vetëm punë. S'ka gjë tjetër në Facebook. Okej. Tani ta kanë hap Instagram. Moza, nashta nuk është fati jët, Moz, nashta nuk është fati jët, po një sen e dina dyt, kur në jetë nuk i me gjetë një sikur unë, as mos se lyp, dikur jom konadi jët, që të këm kapë majt në grëk. Dikur ke veç një kujtim e qe kujtim ala myt, kthe ma zemën sen e tjera majt, se s'po m'duhen sen. Thojshe s'du me ty me nejt atëherë pse po m'rrin në men. Den e den e den e den, si me vra me thik në dhem, loti që po pik, po mi fshin poezit në tekst. Çuna, o është o s'është, kaq. A jam tekst shkrues i fort? Po jer je, po too much I guess. Too much i fort, a? Too much I guess, jo, shkrues. Too much shkrues. Too much shkrues. Bëja si unë dy llafe aty dhe uluri, kaq, bravo! Jo, unë jam poet. Poet, I know. Hajde. Se loti që po pik, po mi fshin poezit në tekst. Ku e ke lotin ti më pjash? Falë, më që shumë e keq. E kom qëtu mi muz. Më del rrallë, po kur del, del burrash. Kush besot si ty u boft? Ti me t'lartë, nga ku hynë dhe njëri, një dritare kisha hap, e nga aty hyre ti, ti e hedh hapin e parë, unë e marr hapin e dytë, Jo nuk fole asnjë fjalë, që ti të flisnin sytë. Ah, ah, more, zemrën ti ma more. Ah, ah, more, me një shikim, një përqafim. Oh, ah, ah, more, ndriçon sikur sole. Ah, ah, more, me një shikim, një përqafim. And it goes like... Yeah. Ah, Kujtimet të bukura alo mesin. Nuk na za më gjumi e mëngjesi. Bashk, s'kena pos dashni interesi. E asëra ishin vetën nuk kon deri desim. Bashk, jeta ish me ngjyra me ty e kom vrejt. Ama me ty shkun edhe ngjyra tash s'po shoh më njejt. Tash po shoh vetë zi edhe hate. S'po muj apet me dash se kërkush s'ma jep kët ndjenj. Ah, i ram shkurt, e di. Tash tjera më folin nuk si me kon shurt. Nuk ni, ah, dashnia veç shkon tu rrit. E ti si me pas frik veç shkon tu ik, tu ik. E di që s'jem bash, na nuk jem bash. E di që ti ma mirë meriton tash. E di që do me ik, okej nasht. Po pi du qa dashni që m'ka prek nash. Ah, ah, more, Ej. zemrën ti ma more. Ej. Ah, ah, more, Me një shikim, një përqafim. Oh, ah, ah, more, ndriçon sikur sole. Ah, ah, more, me një shikim, një përqafim. Shkojmë. Ta, ka, ka, ta. Ku më bërë më kujtu tekstin. Ah, nashta nuk është fati jët, po një sen e dina dyt. Kur në jetë nuk kem me gjet një sikur unë as mos e lyp. Dikur jom konadi jët, që t'kom kapë majt n'grëk. Dikur ke veç një kujtim me qaj kujtim ala myt. The ma zemën sen e tjera maj, se s'po duen sen. Thojshe s'du me ty me nejt atëherë pse po m'rin në men. Tën e tën e tën e tën, si më vra me thik dem. Loti që po pik, po mi fshin poezit në tekst. Në Instagram po del tu kesh, po veç happy nuk po je. Tën e tën e tën e tën e tën e keq unë e vrej. Wait, nale, nale, nale. Në Instagram po del tu kesh, po veç happy nuk po je. E di që po do më mshef, ama e di që po do më mshef, po që e keq unë e vrej. E bukur. Shkruaj. Kjo është, jo se e majnë man. Në Instagram po del tu kesh, po veç happy nuk po je. E di që po... E di që... Po e di- don? Po veç ajo që shto, po du me di. E di që po... E di që ti po do më mshef, po që e keq unë e vrej. Qysh vazhdon me masnej? Lavanderi mund është më këtu male. Jo, me çfarë 6 saati është i Grace. Instagram po del të kesh, po vetë qepi nuk po je, po di që po do më mshef, po që je keq unë po vrej shnet. Shnet paç. Dola hanës me ju, dola hanës me ju shprej, po veç për ty kjo të mbet. Dola han, po që je keq unë po vrej, dola hanës me ju shprej, veç për ty kjo të mbet. Funksiono tru. Po boll, boll ke nga këto, boll. Jo, me mos se ti unë jam po atë kallzova. Po boll, bë kënga tash, ç'do me bë? Do me bë hekurudh? Moza, ti më nuk kallzu mua. 3 metra lë këngë. 3 minuta. Po, jo 3 metra. Kënga matet me minuta. 3 minuta. Gjatësia matet me metra. U dha mesazhi, u kuptu. Që ata të dy kanë ngel kot, nga që s'bëjnë dot. Ça të bësh tash? Bravo. Edhe... Instagram po del të kesh. Po thot burri që është burr. Nuk do të blej në Instagram, do ta blej fustan që do ta zhveshi në një organ. Pa dhe mbyll. Kaq burri që është burr, nuk rri kaq. Dola hanës, e mos fali. Dola hanës me u shprehu veç për ty kjo të mbet. Më më ja shkru një tekst, po po du qëta se janë Edhe mua më pëlqen kjo, mbaje këtë të Instagramit. Po më jo më më ja gjet fjalë, po po du qysh i kum pas mi gjet. Tashi u binda që njeriu dashuron me model. Bravo. Instagram po del duke kesh, po po qepi nuk po je. E di që po do mi pshef, po që je keq në e brej. Me mu dëshë me që jetë, tash po thu që se di kush je. A, që kjo është? Hajde. Sa e bukur. Hajde, vish një Hajde. Po të ke sa me qepi nuk po je E di që po do mi mshej Po që je keq unë e vrej Dola hanës me ju shprej Veç për ty kjo të mbejt Me mu dojshe me që je Tash po thu nuk e di kush je Like, a, a, more Hajde edhe një herë. Prit, vis edhe i rresht e kom. Hajde. Si më vram para se si më vram me thikë dhem. Hajde bëne, vish bëni notat. Dhe në sen e dina dhe Kur në njët nuk ki me gjetë një si kur unë asë mos e lë I kur jëm konadi jët Që t'kum kapë majtë në grët Dhe këm ke veç një kujtim Me qej kujtim ma la më Dhe ma zemën sen e tjera maj Se s'po m'duhen sen Me më dënë në të në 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 Veç dhe Dhe ma zemën sen e tjera maj Se s'po m'duhen sen Veç pak Kthe ma zemën sen e tjera maj Se s'po m'duhen sen Thojshe thojshe s'du me thojshe thojshe s'du me ty me nejt atëherë pse po më rrin n'men. O sa e bukur është tjetra, s'u kam kujtohet. Se mas nej është si me vra me thik dhem. Kur s'më kujtohet hiç. Kthe ma zemën sen e tjera maj se s'po m'duhen sen. Thojshe s'du me ty me nejt atëherë pse po më rrin n'men. Të në dhe me ti ten si me vra me thik dhem. Dhe në dhe në s'po duhet sen, të në dhe në dhe në dhe në dhe në dhe po më rrin n'men. Fotja. Edhe do doj në një klip kështu të bukur në verë. Është fiks këngë vere. Hajde, bëne vishë turën e dytë nëse jam. Hajde. Di kur jam kono di jët. Edhe herë. Nashta nuk është jetë, po një sen e dina dët Kur në jetë nuk ki me gjetë një se kur unë asë mos e lëp I kur jam kono di jët, që t'ka kapë mojt në gët I kur ke veç një kujtim në që kujtim ma la më Kthe ma zemën sen e tjera moj, se s'po m'duhen sen Thojshe s'du me ty me nejt atëherë pse po m'rrin n'men Dhe në të me ti ten, si me vra me thik tem Thoti që po pik, po mi fshin, po e zi tekst Në Instagram po del tu kesh, po veç qepi nuk po je E di që po do mi mshef, po që je keq unë e mshef E di të veç që sekundë se mutoj. Kujdes mikrofonin, tha. Mos ndoshta nuk duhet lexu. Apo ja. Po s'duhesh me lexu. S'ta ka jap orarin. A oh, ta ndin ty fort. Mimoza, kujdes mikrofonin. Oho, guxo poli. Bravo Moza. Vetë se më hupi. Në Instagram po del tu kesh, po veç qepi nuk po je. E di që po do mi mshef, po që e keq unë e vrej. Dola hanës me ju shprej, kjo veç për ty, po të më vetë, më më dojshë me që jeta, më... Kujdes mikrofonin. Po, ai që o mos. Moza, heke se më ka bëj muzikë, mos të më thotë edhe herë Moza kujdes mikrofonin. Qa duhet merrem me ju pastaj? Se s'kam qa bëj tjetër. Po ngo që far perle na ka bërë. perle Jo, keqe. no, o, vish respekto agajin, mos më respekto mu. Po janë më të mira se tujat, duhesh mi pranu. Poezit, këngët, whatever, krejt gjonat. Mimoza, rregullo mikrofonin. Tash e rregullon mikrofonin. Pse pas kam vërtet një problem? A? 1, 2, 3, 1, 2, 3, në rregull e kam? Jo, kujdesi ke, tash o rregullimi. Sa për poezit, ato si një fare ti dhe mos, mos guxo të hysh në atë zonë. Ma të nguca mos, unë e di që Okej? ti e... Jo, jo, se po bën shumë deklarata dhe po Ja, ja. toleroj. Për zonën tënde, okej. Zonën Ani time dhe e mos di më vetë. super, se unë kom respekt për artin tonë. Jemi në prag Po të mos më prag. sulmos unë të nguca. Duhet po thu- Edhe ti ma bone ciu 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 për artin tam. Edhe unë duna me të thonë ciu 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 për artin tonë. mu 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 artin. Mu mu mu. Është lope madhe. Unë kam respekt për ty Moza si artiste. Ua, faleminderit shumë. Ti e din. Ua, A faleminderit. kështu si lojtare fare. Ua, faleminderit. Si lojtare fare. Ashiqare. Më më më, dish duna mi praktiku që më më shku rrjetshëm, po se e pra. parë, të parën e di për matë, shkojmë. Hajde. Mimoza, rregullo mikrofonin. Po ma bojmë për natë Këtë këta. pas kam unë në gjë me mikrofon. Hajde dil jashtë. Rregullo merre. bazën. Okej. 1, 2, 3, 1, 2, 3, po tash ti. A, a, nashta nuk është fati jët, po një sen e dina dë, kur e njetë nuk i me gjetë, një si kur unë as mos e lë, dikur o konadi jët, që t'ka kapë majt ngët, dikur keves një kujtim e qaj kujtim ma la më, dhe ma zemën sen e tjera maj, se s'po m'duhen sen, të shës du me ty me nejt, atere pse po m'rinën men, ti më tën e ti në ten, si më vra me thik vem, loti që po pik, po mi fshin poezi, tekst, Instagram po del tu kesh, po veç qepi nuk po je, e di që po do mi mshej, po që je keq unë e vrej, dola hanës me ju shprej, kjo për ty mua të mbejt, me mu dashte me qu je, tash po të nuk e di kush je, like, a, a, oh, I got goosebumps, fuck, I got goosebumps, Hajde, e bëjmë? hajde, krejt kongën, Hajde. inshallah, one take, bëni rekord, në gjeni deri në 10, bëni rekord. Hey. Ah, ah. Në kështjellën time të lartë, nga ku syne të njeri, një dritare kisha hap, e nga aty hyre ti, ti e hedh hapin e parë, unë e marr hapin e dytë, jo nuk fole asnjë fjalë, Ej, po për ej, çudit flisnin Shkojmë, sy. shkojmë, kejt bashkë. Ah, ah, more, zemrën ti ma more. Ah, ah, more me një shikim, një përqafim. No, ah, ah, more, ndriçon si kur sole. Ah, ah, more me një shikim, një përqafim. Oh, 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 Ja, ja, oh, ja, oh, ja. Ej. oh, oh, oh. Jam. Ah, ej. Ah, ah, ej. Kujtimet e bukura alo mesin Nuk na za më gjumi e mëngjesi Bashk, s'kena pos dashni interesi E as se rejshin vetëm nuk konderi desim Bashk, ah, jeta ish me ngjyra me ty e kom vrejt Ama me ty shkun edhe ngjyra tash s'po shoh më njejt Tash po shoh vetë zi edhe hejt S'po muja pet me dash se kërkur s'ma jep këtë djenj ah, I rom shkurt, e di Tash tjera më folin në si me kon shurt Nuk ni, ej, tash nija veç shkon Tu rit, e ti si me pos frik veç shkon Tu ik, tu ik, e di që s'jem bashk, na nuk jem bashk E di që ti ma mirë meriton tash Ti je ka do me ik, okej nasht Po pitu qa dashni që m'ka prek nasht Ah, ah, more, zemrën ti ma more. Ah, Okej, bak. Ej, nashta nuk është fati yt, po një sen e dina dhe Kur në jetë nuk i me gjetë, nëse kur unë as mos e lë Dikur u konadi yt, që t'ka kapë majt në gët Dikur ke veç një kujtim, me qaj kujtim ma lanë nët Dhe ma zemën sen e tjera maj, se s'po m'duhen sen Thëshë s'du me ty me nejt, atëherë pse po m'brinën me Dhe në të në të në den, si me ba me thik dem Loti që po pik, po mi fshin, po e zin Tekst në Instagram po del të kesh, po veç happy nuk po je Me mu dhe në dhe në fshej, po që e keq unë e vrej Dola hanës me u shprej, po veç për ty kjo atë mbej Me mu dojshë me qu jetë, tashtu nuk e di kush je Like, ey, ey Amore, Ah. zemrën ti ma more Hey, Ah, hey. ah, more me një shikim, një përqafim Jo, ah, ah, more Amore. Ndriçon si kursore Ja, ja. Ah, ah, more me një shikim, një përqafim Kejt Oh, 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 no, oh, no, oh, yeah, yeah, oh, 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 da, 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 yeah, ah, da, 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 yeah. Amore, amore, ah. Vetëm për ju, drejt për drejt live. Faleminderit Tirana. Faleminderit Tirana, faleminderit Ishit me ne Shqiptaria. sot. Adio. Dhe Vanessa. Ishte një perl, ishte një perl. Love you. Crazy e. Crazy e talentuar je. Crazy e ti. Po ne e di. Ti Ah, shpirt. e bëm këngën. Nga fillimi deri në fund. Do më thonë, s- Kjo do jetë kënga ime preferuar. Zot, më Do ta çliro bëj nga një tutorial habitati njerëz. make-upi me këtë këngën. kujdes mikrofonin, Moza, se... Se është kështu si Moza u ka këngë lexon. vere, si... Do ta dëgjoj rrugës për në palas. O Adi, e di si do e bëjmë Dëgjon, këtë Adi, videoklipin? Këtë këngën do ta E bojmë këtu me videoklipin te ferma. Do ta xhiroj dhe do ta Kac, kac. E thirrim ago, a na vjen? A na vjen veç një Focusrite i vogël është, Aq një duam. laptop edhe një mikrofon. Kur gjosëm Edhe vjen më e shumë. mbyllim. Kur gjosëm vjen më shumë. Dhe ta Ju bëni kallzoj te aty me që ara. kanë studio profesionale U që ta bëni te ura. Te ura, te Te pakiri, ura, te... jo, në Twilight, në perëndim. Po. Ku, ku pa arrej që i ki brit krejt më burë. Ja, ja, kur është kështu është mirë, po kur ty Po. Te ura, te ara, Te ura, te pianoja. Se deri ajo kodra, unë fiksoj me atë kodrën. Sa herë që pres aty për agaj, shumë e shoh bukur. atë kodrën dhe rri e shikoj kështu. E humb fare. Inshallah na lë. Çfarë po ndodh? Ndonjë Pse? Ndonjë ekzorcizëm po ndodh aty çfarë po ndodh? Ku? Moza çfarë po bën? O Moza po bën ekzorcizëm, çfarë po bën? Nuk e di ç'a bën. Po gjithmonë pasaj Po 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 po. Du pak qetësi se. po e pak kënaqur ngeli kjo ky njeri. Bo bo. Unë bo. jam kënaqur aq shumë sa jam lodh. Nge Po ik tani pra. Ku Ej, të tani vete, për s'm ka shembull ardhur radha është atje për mund. të Tani po po errësohet. Po errësohet tani? Lërë ora një 7 e gjysmë. Inshallah është Shife, liru shife. grimi se dy herë shkova s'kisha Mos. Po po shikoj 7 e gjysmë. S'ka ikur akoma dielli. Po jo, po, po iku dielli vër vete ora 8. 8 e gjysmë se në orën 8 prap ka pak diell. Okej, unë do rri dhe pak e do vishem. Të lutem, a do vish të më zgjosh se dua të pushoj vetëm 10 minuta? 10 minuta. Po sepse kam frikë mos më ikin ato dhe flokët. Okej, 10 Mos minuta. ndodhi si rast që kaloj. O mos e mos na e prish atë raftin, të lutem. Jo, shpirt, po të na keni fut shumë pasqyra kot këtu. Ishte më mirë pa ato. Isha dhe i lapsi e shqip, s'po e marrë atë edhe i herë. Vetëm vetëm pushim brenda. You wanna cut? Sa të thajnë pak, si bashkoj me qerpikët e tu. Bëj diçka plet. Edhe ato rozën që ke në fytyrë ti ma za. Këtë ke një rozë butë. Rozë portokall. S'ka gjë zemër. Të fa. Më kanë thënë duke E ma i pati bërë kjo. Nuk e di si ka emrin. Ana. Ana, nuk e di. E po deshi mi ngri lart, jo poshtë. Nuk e, nuk e, do me thënë më bëj kështu, në të kundërt. Që bën demin. Au, gresa! Mame, po më ishte në dhe Dreq, dhe s'kam as mikrofonin që po po. E fakiri me 15 ditë. Të flas me të. Prit, ta çoj pak?